Frano plaga, Frano. Stáš pod umělný dvání. Jako pošpeš to. Co je to bylo? Torny košíkery. Teď špíchala nejdíte. Kto nšat? Poprésim. Jak to ví za tvojmu tyči korslava. Je mi Borg. Učmant krejt. Ju nuk po qëtëson apo peduni mundësi. Bol ma. Na do të me menu ndryshe. A e kryojmë një band? Luanesha të kodrës. Do të një klumë të ratë e trinjët. U vësja për një. A i shqit. Kemi mja dalë të qysh, po ja u japë fjallën. Kena drejt me kanë të lumë të mëra tonë. Qëka të me thonë, vendi jo. I mira, po? Po na do të më mshefë, nuk është koha me dalë, nuk është koha me dalë hapta. Mi një gjerë rëndë botës? Hajde.